para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ish reperi Fero, javëve të fundit ka njoftuar se është larguar nga muzika për t'ju përkushtuar fes islame, që nga jo koha i ka bërë reagimet të ndryshme dhe postime që kanë habitur fansat e ti, me styre dhe ndryshimin e emrit nga Feronit në Katab. Përveç kësaj, ai vendosi që të fshinte të gjitha këngët e ti, madje është bërë kërkesë që fansat mos i dëgjojnë më. Por së fundi disa prej këngëve të ti janë rikthyer në kanalin e YouTube-it dhe kjo ka bërë që Fero të reagojë me një postim në Instagram. Ai tha se këngët janë publikuar pa lehen e ti dhe ai ripërsëriti që ai është larguar nga muzika për hir të Allahut. Miq të dashur, e parë se disa persona kanë postuar disa këngë të cilat unë i kam kënduar në të kaluarën. Unë vetëm një gjë po dua t'ju them, se ai i cili poston këngë të kaluarës time nuk ja bëj halal dhe do t'i kërkoj llogari te Allahu, sepse unë jam larguar për muzikës, për hir të Allahut dhe më hyni në hak. Ju lutem që ta respektoni bindjen time. Me respekt, Katabi, Fero, ka shkruar ai në postim. Ndërkohë Fero gjithashtu ditë më parë sqaroi se ai ka ndarë rrugët edhe me bashkëshortën e tij, modelen Arbenita Ismaili.